Allah, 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 Allah. Ku je be? Shumë Allah, Allah, Allah. faleminderit. Që e ka dita ime, nuk e di që karën po ndodh sot. Qa po ndodh sot? O, Pas ka shumë qenë dita ime. faleminderit. Që isha ropt. Pas ka qenë ditë kurve sot. Qa? Sot është e diel, gjithmonë di diel e kam fat. E ti, Gjithmonë di diel e kam fat, unë nuk e di pse. Tre lule, hajde një me ndihmoni Alban. Të lutem, të lutem, të lutem, tre lule, të e kapim lulet. Oh my God, oh my God. E ti faleminderit edhe dy lule. Edhe dy. Edhe një të lutem, Alban të lutem. Pra lule. Alban, please, please, vetëm një lule, please, kush e ka një lule? 47, thank you. Tani e kena X3, o zot dua që të e kap kështu adrenalina, diçka bukur. Zot të lutem. X3, të lutem o çuna, të lutem. E di, shumë faleminderit. Hajde, vazhdoni. Faleminderit, faleminderit. Hec, hec, hec. 10 sekunde për X3-shit. Allah, Allah, 5 Allah, sekunde Allah. X3. Edi! Edi, faleminderit e shtoft zoti. Thank you. Shumë faleminderit. Më lam pa bukë sot, më lam, nuk po më lej me hongër. Kam shumë punë. Do të ikë çikë zyra. Hajde në çuna. Gunajden, gunajden. Falë se kemi punë sot. Ka dhe kurva punë sot. Oj kurvë, oj buqe. Ke fillu me punua? Unë e punë s'kam edhe mos fol kështu se njerëzit do mendoj keq. Që ka virë që ka. Unë e kam telefoni këtu që Nuk punon ka jam kjo. të e shoh live-it, okay? Mund ta Po like shef, vetëm tatë shefe? Mund të e like këtu edhe nuk kam frikë se nuk kam as mesazh as nuk flet me njeri, kështu që Sa gocë e mirë. Jam shumë gocë e mirë edhe vetëm burin që do martohet me mu kështu një ditë. Askush tjetër. Hajde një çuna, let's go. Shumë faleminderit Edi të shtoft zoti Alban, faleminderit. Shumë, shumë, shumë faleminderit, respekt. Që që zoti pak të në diçka. Do tjera, qa lekët e dite? Pak të në diçka vogël, o zot mos jena të nejtë pa buk. Boll mi karë, se unë kam kap milionerin tim kështu sot në karvat. Pa u lau fare. Ha? X zysh, X zysh. Nuk merr me TikTokun o kare. X zysh e kena tani, hajde një. Edi! O jetë jem. Erdysh. Erdysh forca. X zysh e kena, X zysh, X zysh, hajde një. Hajde një krejt bashkë, o çuna. Do vi dita që do më shkoj jeta vetëm sushi, zemër. Do vi dita. Ditë djele gjithmonë kam fat, për zotin. Ami ha vari karen, fitova lekët që humba, vari karen. Shifsharo prap në humbje jam. Që është kur e robi drejt. Shifsharo. Që është kur je robi drejt. Budalla. Puna me djersë, papa. Do punoj me pidha. Me më djersë. Me djersë. Vari kartat, punoj me djersat. E rujt zoti biznesmenat, kush puna me drogë, kush puna me pislliqe, se ata e xhirojnë ekonominë, jo, jo, jo hallexhit vari karen. Që du juve neve, o zot, ju s'keni euro për veten e ju, jo më për ne. Budallej, nuk janë budallej, janë çuna që dun pill edhe femra bobe milionere. Ju jeni budallej, ju hallexhit po. Ju jeni budallej dhe budallej do rrini gjithmonë. Mos ja qani hallin këtyreve zemra, këta nuk punojnë për 50 euro dita si ju, 30 euro dita, zemra. Mos ja qani hallin. Këta hedhin për një lojë 50 euro, imagjinoni, ju jeni barbona, ju që ankoheni, qani hallin tjerëve, jeni barbona. Barbona jeni ju zemra, jo unë, edhe ata. Oh, të shkrenit. Shanë për vetë në vetë, vari karën. 50 euro punojnë 2 ditë e mirë, mirë. Pika hallit. Si i lirë e lanë mo. Ah, një kë është fillimi zemra. Një kë është fillimi. Ah, Allah, Allah. Allah, Allah. Sa çuna kam nga Londra unë. Bo, kam njoni nga Londra, po sa kërnac është. Ai ecën me 20 euro, 20 pound, 10 pound. 30 pound. Po këtu a di sa kushton qera? 2000 pound, vetëm qera. Vetëm e i zeqa I hecën e ai. din që këtu is very expensive, man, the life, and they send back home, moti. Jo që s'kan, normal që i kanë, po Po të eci kushton. Me 20, 20, 20, 20, gjithmonë 20, bër barbone. Të në Italinë e flasin Edhe me mos 5 liroj që vjeçe. këtu në Angli mund të e kapish pa lek. Oh, shumë faleminderit. Ne flasim në Itali me 5 vjeçe, i 100, ne flasim Bella kur me këtu. 20. Shumë, shumë faleminderit. Thank you, respect. Këtu mund të e kapish pa lek. Edhe në jetë realitet, këtu ka gocat, kurvat, sa duash. Pa lekëm? E në Itali. Për qef, anglezet, o edhe qa bukur, I swear, is very. Bukura. Mati, mi porti un fazzoletto, amore? Shumë faleminderit. Po me lumturon me diçka tjetër, hajde një Galaxy po deshe, po ke mundësi, ose si duash, ose shife aty te galeria, plotësoje diçka, Normal, ke ndo. kështu, po deshe. Nuk Nuk kërkoj është me kështu, do, si fillim. ku ke qef, okej. Hajde një edhe dy lule, prete Pa shoh e kush është familja, apo jo. Hajde një, prit, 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 po e kam një lule e fundit. Tre lule. Hajde edhe një lule tjetër, të lutem shumë, be ndoshta do të Tre lule. këtë çuni. O, Seit, faleminderit. Thank you. No, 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 no. No. Hajde X3 të lutem. Tani e dini ju me X3 çdo gjatë triple, No, guys. no. Please. No. No. Victoria's Secret, iku? Oh. A më se lahat, mos i shiro të she. Oh, faleminderit X3 që kena, hajde një. U, se faleminderit, hajde një X3 që kena, të lutem shumë me lumturoni, me suportoni me diçka. Ah, që fsharo këtu po në pjesë. Sa mërzita. 20 sekunda. Mamma mia, ma e cop qep. 9 sekunda çuna, Ata veta ka treshe, ka di goca. shumë ka. Qa stresi. Wow. Po ishte kështu një sals, I don't know. Beje krip tani, put krip, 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 direkt, put salt. Solto? Ja me Je, për ma për pastaj. ç'është ikën kremi? Është kështu, që është oilish. Si tip majoneza, si tip majonez. Cani. I don't, it's not gonna go se është edhe silky, harroje. E, se di se motrën vogël e përdor një spray si tip vanish, e bon spray, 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 spray. Ndoshta bleje, më duket 5 euro që kushton. Do ve ilaç enash mi, ilaç enash është shumë i A di mirë. pse se ti i ke pëlqyer shumë edhe ti ishe të bo me kujtohet kështu te live-i. Edhe somebody syni keq, oh my God, I swear. Po, xhelozia. Kështu. E, s'ka gjë. Ja, rob. S'do e më ndru, se më sill të fat kjo. Është finalja sonde? Finalja po gjysmë finale? Blasi kari, ha më se vinë ka çuna plot po ha. Mos e runi karin për ne. Sa do rrim deri vonë? Po, Buça. sigurisht. Deri mëngjesit se Ke e të kam punë? inat unë se unë e hap syt në orën 1 dhe erdhe këtu në orën 5 isha të fol me këte, me familje, me andej, oho. Ka hum kohën telefono, ka unë s'flas me njeri për Po, zotin. pra, pse se. Po jo, vetëm pak me ajo, me Po në Katrin, një u pastaj. zgjodha, a? Unë u zgjodha në 5, në 4, 5. Për zotin. Finalja sa të marojnë, a, Po shqyqyr. nuk e shoh unë. Kush është finalja? Qa më intereson mu futboll, si do e shoh unë futboll edhe ju me bëni Do kapin lek sot kanë skedina sot kara, sot është finalja, do marrin lekë do na hedhin. Do marrin skedinat sot rrëpshimat. Argentinë, Spanjë, u, sa lojë e fort. Argentina merr 100%. Duhet me los në skedinë dhe unë të shiro. Me 50 euro fitojnë gjë se 50 euro vari karën mund t'i hedhim. Me hedh 50 euro për Argentinën, fitoj. Which one of the famous footballer play user for the Argentina? Është Messi aty, vari ka, normal që fiton. Oh, Messi është number one. Me von X3. Argentinë 50 euro, fitoj në gjo. Pse nuk los ti tani? Hajde, bej online. Po pyes, ja po pyes to se s'di, unë nuk e kam idenë, me 50 euro fitoj në gjo. Me 50 euro mund të fitosh 250, më duket. Jo ma shumë. 300. Hajde X3. Mund të fitoj, po ç'a të vej? Se s'di si ta vej. Mund të fitosh 2000 euro, thënë. Qa Po, thua? po, 2000 me 50. 2000 mund të fitosh, po e bon 500, like to bet, 500. Po. Jo, çuni nuk, jo, është Pa vonë. rezultat. Unë do me vonë që të dy bëjnë gol, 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 sigurisht 100% do bëjnë të dy Anyway, gol. nuk më intereson sa, hajde, hajde një. Shif një loje këtu të lutem, hajde. Mhm. Katër gola jo, s'ma merr menja se është finalja, mos i qirop. Unë mendoj mund të fitoj 2-1 mund të fitojnë. Avasa finale mos i qirop që të bëj 10 gola, se i qive ropt. Tre lule, hajde një. 2-1 mendova dhe unë. 2-1. Tre lule, tre lule. Rezultato, po, janë vështira. A, janë vështira këto. Me i vonë të saktë është e vështirë, mos i qini rob. Dy lule. Dy lule o byth qima. Pse di? Dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Never late. Pse shën be, qa ka shkruajt ai? Po, po, ashtu është vallai. Mërzita, unë nuk jam për çkedina una. Shive, shive. Unë jam për fitu në lek këtu. Pari karën, po fitova mirë, po s'fitova mirë. E cika mos t'humb. Boll kam humb jetën time, boll. Në. As TikTok si du, i du në bank direkt. TikTok s'pëlqen, që fitoj për TikTok 5 euro të këtyrve. Ua, këtu si janë normal. Po bani mo like, ua. Ah, è finito che vado a buttare le cose. Sì tesoro. Butta anche quel sacchetto rosa, bene? Prendi questo e un minuto bevo la coca. Ok. Ah, ma perché ce l'ho già Sofia? Non l'ha preso. No, poi tanto ritorna. Ok, prendi anche la mia coca. Butta anche il sacchetto rosa, tesoro. Jam merak për ta e mori gocën apo jo. Më ka hypë tensione. Un attimo in bagno. Sì. Ua, më po piska. Po kthehen tash tutto Ja. bene. Tutto bene? Tutto bene? Janë të kthy? Po bëjnë gati për të kthy. Aq vonë, 7? Po 7 e gjysmë vëlla. Ah, 7 e mezza? Ah, tutto bene, eh? Sì, ciao. Ok. E, ma quando la porti qua tu, Sofia? Oggi no. Ma c'è tua mamma a casa? Oggi ci vado a prendere, sì. Ah, allora la porti domani? Vediamo, non lo so, parliamo dopo. Ose po pa takom ose marr unë se ho tempo però di uscire. Vabbè. Sa s'do me sjell më sonde. Sot jo, ok, vediamo, parliamo domani. Haj, ciao. Shiqyr se isha bo merak shumë. Hiq se i kë. Po, isha merak i gru. Isha merak për atë pishinën. E kam pa dhe në ëndër për zotin. Më shkojti gifteri im, më kanë bo gjithë ftesë sot. Shia, rob dhe të burra. X2. Hajde një X2. Ua, po më shkon gifteri ime. Ua. Si i qajmë ftesë gifterve të mi, po më shkon burri huj, po më shkon burri huj, qa dun këta? Po edhe ai, po jashtë gifter moj, normal se e bon. Po më kanë që edhe çuna, tha, mirë kurva, tha, Po duhet. qa çuditet Edhe ato don çuna. kështu, he want just attention. Is TikTok normal se e bëj kreti e në të bo follow, se don lek. Sa e çudit njerëzit pse më bon follow, po për lek mo shok, për lek, tre lule. Po që janë të rimi këto në TikTok janë të ri. Tre lule.